Ky segment u mundsua pjesërisht nga Sani Shores Travel. Për bileta ajrore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Samia Demin. Mirëdita të dashur teleshikues të emisionit Pasqyra Shqiptare. I ftuari ynë për sot është një ish president i Shqipërisë. U zgjodhi tillë, ose më mirë të themi e zgjodhën të tillë në vitin 2002. Dhe për 5 vjet u ndodh, siç thotë edhe ai vet, midis dy zjarreve. Është fjala për presidentin Alfred Mojsiu, ish ushtarak i lartë karriere, i cili para disa kohësh botoi vëllimin e dytë me kujtime nga jeta e tij. E pra u bë pikërisht ky libër që e shtyu producentin Ilir Lena taftoi për një bisedë televizive janarin e kaluar, ftesë të cilën ai e pranoi me shumë kënaqësi. Por në fillim të dashur teleshikues, një ndërprerje e shkurtër për reklamat. President Mojsiu në radhë parë, në emër të teleshikuesve shqiptar, ju falenderoj për kohën që na kushtuat. Faleminderit dhe juve që mos mundimin dhe për bisedore me mua. Do ta filloja intervistën tonë me një pyetje lidhur me origjinën tuaj. A është e vërtetë që ju jeni lindur në Shkodër kur në fakt ju njiheni si një kavajas i hershëm? Që kam lindur në Shkodër, kjo është e vërtetë sepse ka dokumente gjithë civile. Po baba im ka qenë oficer i ushtrisë mbretërore, edhe në atë kohë oficerët transferoheshin shpesh. Për në i viti mund të bësh të kishtë rastet e 2 herë. Dhe ne jemi 3 fëmijë, 2 vëllezër dhe 1 motër, edhe as të 3 kemi lindur në qytete të ndryshme pikërisht për këtë arsye që thash. Sigurisht që unë jam qumë me Kavaja, sepse edhe babai dhe nëna ime kanë lindur në Kavaj, janë rritur në Kavaj. Unë kam kaluar një pjesë të fëmijërisë në Kavaj. Pra, si origjina, unë kam Kavajin. Po i lindur jam në Shkodër, kjo është besë e vërtet, s'ka asnjë diskutim dhe asnjë dyshim. Në librin tuaj të parë autobiografik, të cilin ju sapo e përmendët, me shumë fakteve të reja që sillni, hidhni dritë edhe mbi marrëdhëniet e babait tuaj me Enver Hoxhën dhe Mehmet Shell. Pa dashur të shohim kurreshtjen e lexuesve të rinj të librit tuaj të parë, na flisni pak ju lutem diçka mbi këto marrëdhënie. Unë do të them këtë që i madh gjatë luftës është njohur me Enver Hoxhën në Korrik të vitit 43, kur ky kishte dalë partizan, në atë kohë ishte kryetari i Këshillit Shqiptar të Lushnjës dhe bënte pjesë në repartet partizane të krajinës Lushnjës, Mëzëqes, dhe t'i ftuan në Labinot dhe i propozuan për të marrë detyrën e komandantit të përgjithshëm të ushtrisë në atë kohë. Dhe sigurisht gjatë luftës, po edhe më vonë, ka pasur probleme, sepse i mati ishte një njeri i formuar, në veçanërisht nga ana ushtarake, po edhe nga mosha bëndë të sajën. Ishte një që kishte një përgjegjësi familjare, sepse jo, është kur je pa përgjegjësi beqar është ndryshe, dhe kur je një kurriz një familje, një grua me fëmijë, ke pasuri ti lesh ato dhe të shkosh të luftosh për vendin, është ndryshe, sepse përballon një sakrificë shumë të madhe në raport me ata që nuk i kanë këto përgjegjësira mbi vete. Sigurisht që ka pasur edhe mashtrimit, ka pasur përplasje me Enverin dhe një nga përplasjes serioze ka qenë, siç pa ka treguar i matë, në vitin 1946, kur bëhesh fjala për formimin e organizimin, përgatitjen e ushtrisë shqiptare të asaj kohe, edhe kërkoheshin disa këshilltar të huaj për të ndihmuar. Enveri thotë Spiro, që themi Marshal Titos, na dërgoi ca këshilltar, specialista, oficera jugoslav për të ndihmuar. I mati thotë, që duhem ne ato, të thënë verë. Pra arsye se oficerat vjetër ne, oficerat vjetër ata. Kaçak ne, në kuptimin e pesëmarrjes luk, kaçak dhe ata. Nuk ka të shtampsojnë ata ne. Mund të marrim, po të kërkojmë nga ushtria sovjetike, sepse ata bën një luftë frontale. Pra, kjo ishte përplasja e parë madhore, dhe që në atë kohë Spiro Mojsiu fut në listën anti-Jugoslav. Gjithë cila pastaj thelloi këtë ngjarje dhe kur jam kthyer nga shkolla në 1949,
e gjeti matë në shtëpi, u zgjedh gjë fare, me thënë drejtën, sepse atë kohë ishte shumë vështirë të vijnë letrat dhe njoftimet, njëherë do të 3-4 muaj të vinte. Edhe pyes, pse je në shtëpi? Do të kam dalë në pension. Si pension, thash? Po tha, unë plaga, si u plaga, ishte 48 vjeç. Me Mehmet Çeun ai nuk ka pasur marrëdhënie të mira që gjatë luftës. Nuk e di, domethënë, në një gjë të veçantë, vetëm që ai gjithmonë fliste, domethënë, si thosh, me shumë pak kënaqësi ndaj tij. Dhe kur ka ardhur për vizitë në rastin e 80 vjetorit të tjerë në vitin 1980, me sheu me gjithë shoqet edhe në shtëpi, i tha, si e gjetë derën time. Me thënë dhe unë befasova, se të shi. Midis më vonë patë dhe debat me ti marti, thash, po të erdhi mikë në shtëpi. Dhe hajtë alë se i di unë të puna, ashtu e dojnë. Ishte gjera djeta, edhe nuk ishte njëri që nuk para fliste i matë. A i pak marftesa shumë herë për të ardhur, për të jetuar në blok, se që jetonin në atë kohë antarë, se ka qenë andari presidiumit. Nuk pranoj, nuk pranonte. Dole të rrinë aty në shtëpi ku ishte, dhe të gjitha këto, si thosh, reflektoheshin në këtë që u fut në luftë duke bërë gjitha sakrifica për një Shqipëri të lirë, demokratike, për një zhvillim vendit tonë, nuk u fut në luftë për të krijuar, si thosh, për ndihmuar një diktaturë e cila për fat keq u degenerua më vonë në atë mënyrë që të gjithë e dimë s'ka nevojë të themi të flasim për tej. Do të kisha dëshirë të hidhja pak dritë në lidhje me botimet e kujtimeve tuaja. Para disa kohësh, shtëpia botuese Toena nxori vëllimin e tretë të kujtimeve të titulluara Alfred Mojsiu kujtime, pa dalë ende vëllimi i dytë. Si shpjegoni ju këtë boshllëk? Kështë i pari, kështë i treti, po edhe tani do të thënë që unë i fillova të shkruaj këtë fillimisht thjesht për të mbajtur shënime, në mënyrë që të mbetet fëmijëve. Të dinë se nga kanë ardhur, nga kanë shkuar, jo me mendimin për t'i botuar. Jo me mendimin për t'i botuar. Mi po kur ja tregova një miku tim, tha bua, pse si boton të aty? Po si kanë bërë për botim, si kanë bërë thjesht që të mbetet fëmijëve të dinë. Jo, tha duhet t'i botosh sepse tha ke kaluar periudha shumë interesante, të vendit tonë, marrë ke jetuar kohën e Zogut, a isha 10 vjeç në atë kohë kur u largua Zogu. Ke jetuar kohën e pushtimit fashist, luftët, kohën diktaturës, edhe kohën e zhvillimit demokratike. Pra, janë shumë interesante, ke qenë në pozicione të ndryshme, edhe janë probleme që vërtet nuk janë thjesht për shurë kuriozitetin e njerëzve, po edhe për treguar fakte konkrete, do të thënë pa ngjyra, pa shtesa, si kanë qenë dhe janë zhvilluar ngjarjet në vendin tonë gjatë atyre kohërave. Dhe njëshi mbulon cilën hapësirë? Njëshi është që nga familja ime, origjina me radhë, deri në vitin 1958, kur unë jam kthyer në Akademia Ushtarake. Nësa Treshi ka periudhën e presidencës. Tani, unë jam duke shuar mbas kthimit në Akademia deri në vitin 2002 që u zgjodha kryetari i shtetit shqiptar. Tani, pse unë kalova nga një shtet Treshi, tha aty vetë. Tani, unë kam i ri, për 82 vjeç, dhe nuk kemi një kontratë me Zotin sa do jemi mbi këtë tokë. Edhe mendova që kjo periudhë është shumë periudhë interesante për vendin tonë. Koha që unë kam qenë në krye detyrës, ka disa ngjarje vërtet që jo vetëm duhen treguar e duhen paraqitur, po duhet jenë të sakta. Dhe më saktë se s'mund i bëj autori, ai që ka qenë protagonisti këtyre, nuk mund i bëjnë dot analistët dhe historianët. Ka vëndrejtë, në këtu të në mënyrë veçantë, librat biografik të bëhet për personalitetet ndryshme, kanë gjithmonë ngjyrosje të zmadhimit ose të përkeqësimit në këndvështrimin e bindjeve që ka njeri apo tjetri që merr përsipër të shkruar. Pra, vendosa të bëj vetë. Dhe tani jam duke punuar për volumin e dytë, për 200. Dhe shpresoj nga viti tjetër, nga ky vit, nga fundi i vitit, mase edhe mund ta nxjerr atë.